Ura e Bosforit është ura që bashkon dy kontinente, Evropën me Azinë. Punimet në të përfunduan në 30 tetor të vitit 1973. Distanca ndërmjet dy shtyllave është 1074 metra dhe lartësia totale tyre është 165 metra. Hapësira rrugore urës ka një lartësi mbidetare 64 metra. Ura e Bosforit ka qenë ura e katërt më e gjatë në botë në vitin 1973. Atëherë kur është përfunduar ndërtimi i saj, ndërsa sot është ura e 22-të më e gjatë në botë, që nga prilli viti 2007, një sistem i kompjuterizuar i dritave LED nga Philips ndriçon urën natën me ngjyra dhe modele të ndryshme.